Laçi me pak buxhet është në vend të 4, ndërsa Partizani me shumë buxhet është në vend të 6. Më mirë të dish apo të kesh? Më mirë të dish. Më mirë të kesh, o, s'ka rëndësi çfarë vendi, rëndësi kesh e ke. Të dish, sa kushta merr diën. Asa Partizani ka pas probleme të tjera. Pra, as mos të dish, as mos të kesh. Unë s'kam mendime. Mirë është të dish, po edhe të kesh të shkesh. Se po pata edhe i ditë timin atë gjash. Me pa që aki ta marim. Po të dish, ke variante edhe që të kesh përse. Problemi është që sporti këtu është më fund farë. Po kur ke, mund gjatë rrugës mund të mësesh edhe të dish dhe bëdo. Po zdite ku të ke. Intelekti është një gjë veçantë që nuk e blen dot paraja. Po mirë të dish. Pse të dish? Sepse të kesh nuk është se do thotë të zotrosh gjithçka. Po dish, edhe do kesh. Po ditë atë pak që ke, ditë i përdorësh. Më mirë të dish, të kesh. Se të kesh? Që të kesh vullnet për të fituar. Edhe të dish, më mirë është, po edhe mos kesh gjë fare. Mendoj se do të kesh të dyja. Ja, të di. Dija është gjithçka.